Preferita a The Voice është një duet. Ato janë dy motra. Jam Jane, jam 18 vjeç, kam mbaruar liceun artistik Jordan Nisja. Tani pres të vazhdoj universitetin për art design. Edhe vim nga Tirana. Jam Angie, motra Jane, studioj në lice për violin, jemi shumë të lidhura me njëra tjetrën. Ti ja u ke bler kitarën e parë? Sa ka kushtuar kitara e tyre e parë? Se besojmë duke ndruar një 2-3 këto kohë. 250.000 lekë. 250.000 lekë. Mendoni pak, 250.000 lekë është rroga një mesatari, rroga mesatare e një shqiptari, ëh. Kështu që mbështetja është e madhe. Pavarësisht se kemi qenë të ndara në aktivitetet tona muzikore, prapë se prapë kemi mbështetur shumë njëra tjetrën. Aktiviteti i fundit që kemi marrë pjesë bashkë, një kamp kishe faktikisht me miqtan, me shumë miq. Edhe aty kemi kënduar domethënë para një publiku, le të themi, të gjerë bashkë me kitarë dhe me dy zëre. Kur pam këtë konkurs, domethënë The Voice of Albania, më nduam pse mos ta provojmë dhe ne. Është një mundësi vërtet e mirë. E zëm se shkoni aty, këndoni, jepni maksimumin tuaj, të asnjëri nga trajnerët tanë nuk mbështyt atë butonin. Dhe ishte si një bombë. Ja, dhe ishte pak demoralizuese, po jo fundi i botës. Në jetën e përditshme, normalisht të dyja i ndajmë gjërat bashkë, edhe ashtu si që jemi dhe në këtë jetë përditshme menduam që edhe tek The Voice of Albania të ndajmë suksesin bashkë. Vajza, si quheni? Jane dhe Angie. Jane dhe Angie. Jane dhe Angie. Angie. Nga vini? Tirana. Nga Tirana. jeni dueti i parë në këtë spektakël dhe mund të them që dhe vokalisht dhe vizualisht tani që po ju shoh, jeni fiksë në atë botë që unë preferoj, në atë botë muzike dhe do ndjesha shumë e lumtur sikur bashkëpunoja me ju dhe të eksperimentoja së bashku me ju dhe të ndaja eksperiencat e mia, sepse mendoj që përshtateni vërtet 100% botës muzikore që unë ndjej. Faleminderit. Jeni shumë të mira. Atëherë, nuk është se nuk më keni pëlqyer, nga se jemi të kthyer me karrika, ju nuk na shihni se çfarë tifo bëjmë ne, çfarë lloj energjie kemi në momentin kur ju këndoni. Do me thonë, mirë po, unë për të vetë më në arsye, nuk e preka këtë buton këtu, sepse ju pash nuk e di pse në ekipin e Mirjamet, sepse në kohën që po këndonit, po e shifsha Mirjamin
parasyve. Dhe kështu që më mirë se kushdo tjetër në këtë rrymë muzikore mund t'i udhëheq Mirjami. Më falë, si di po mendimi personal. Në që ose do më pyesit mua pse e shtypa butonin, ishe se nuk mund të lija të kalon të dëmanë një aftësi që keni ju dyja të bashkangjisni vokalet me njëra tjetërn. Kjo është pa hezitim dëmanë diçka shumë e mirë dhe kjo. Ashtu si që të dhe Alma, brishësia vokalit tuaj dhe rryma në cilën unë një shoh, duhet tjetë paka shumë tek Mirjami. Me gjitha të nuk e mohoj që dhe Zoti Deda të bëjë gjëra shumë bugra me ju. Ej, Tomi! Në, për nukërë, që ka? Po pëse ma, vetëm unë këtu traftarja? Ska një. Alma, që vonë duhet jetë një që ti vjetë gishti. Unë, kohë për para, kam eksperimentuar gogja në Unplugged. Ashtu si ju këmduat sot me një gitarë dhe ashtu si ju shofë unë për ta kompletuar ekipin tim, për t'i dhënë një frymë më alternative, një diçka më edhe unplugged, edhe pak e futur me instrumenta elektrik, pastaj mundësia se ju bashkoni vokalet, ajo është për t'u parë, për më vonë, pasi ju mund keni përgatirur të këngë, për ndoshta mund keni vështirësi për përgatirur diçka tjetër, rëndësishme është që vokalet tue ishin t'intonuara perfekte, çdo gjë ishte bukur, apo jo, ishin shumë të organizuara, edhe këshu jeni kulere, kur thonë këto... Shumë, ne adej, shumë të fjeshta. Bravo. Kështu që mendimi im personal është që nga të gjithë ne mund të punohet me ju, mund të shkohet më tej, si nga unë, si nga Mirjami, ose nga Sidriti. Është në dorën tuaj tani që ju bënë një zgjidhje tuaj. Më madhje që e mund vazhdosh. Është më vërtet shumë e vështirë dhe më të zgjidhje, sepse të katërt jeni të mrekullueshëm. Ju vlerësojmë që të katërve, por... Në fakt, me shpresën që do përzgjidhje që më kishë menduar, për shkak të rrymës, më dojnë që preferojnë, për shtatët dhe më shumë. Do të në Elton Deda. Por, më jam në falë, që? Mirë se vini! Ndërë. Ndërë gjësit për katër të ishë. E në që katër shumë për të ishë. Bravo, bravo, bravo. Mirë se vini. Mirë se vini, welcome. Welcome. Bravo. Hej! Takojni babin se ishte gjithë emocione për ju. Ishkreti edhe u për lotë, ha? Edhe ne ishim shumë të emocionuara. Po, pastaj e dollet. Po, me sukses. Oke, uroj që gitarën herë se e të mbashti. Oke, ose të dyja. Ose të dyja. Ka diçka tjetër rezerv, kështu që do mbetet surpriz. Sa surpriza kemi tek The Voice. Sukses! Faleminderit. Fatkeqësisht Jane dhe Angie vendosën t'jenë në ekipin e Eltonit. Do kisha patur vërtet shumë dëshirë të punoja me ato, pikërisht për faktin sepse kam punuar vetë në një grup dhe do kisha patur shumë dëshirë të eksperimentoja me dy zëra për të nxjerrur diçka më shumë.